Besnikëria është zgjedhje, një zgjedhje që bëhet çdo ditë, edhe kur është më e lehtë të largohesh. Të jesh besnik është një akt i vetëdijshëm, një zgjedhje që kërkon kurajo, durim dhe përkushtim. Nuk është rrugë e lehtë. Ka ditë kur do të të duket sikur nuk ka vlerë, por është pikërisht ato momente kur besnikëria merr kuptimin e saj më të thellë, sepse nuk është besnik ai që qëndron vetëm kur është e lehtë, por ai që zgjedh të mbetet edhe kur çdo arsye e lehtë do t'i thoshte që të ikte.